Ja, kush e re Kiara Tito? Kiara Tito është dënuar ditën e sotme brutalisht në makinën e saj dhe ka qenë një mashkull ai i cili e ka bërë Kiarën të cilën të pendohej për videon që ka bërë. Madje mund të themi ndër të tjera se ai nuk e qenë Luis Eli, por mashkulli i cili ka goditur Kiara Tito në live-in e saj është vëllai i saj i vogël. Ai madje është munduar të bëjë një video me Shaka, por duket si gjërat kanë kaluar më seriozisht.